Presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky dhe bashkëshortja e tij Olena zhvilluan një vizitë të mërkurën në Poloni. Ata u pritën me nderime ushtarake nga presidenti polak Andrzej Duda dhe gruaja e tij Agata. Gjatë një ceremonie në Pallatin Presidencial në Varshavë, presidenti polak nderoi homologun Ukrainas me urdhrin e shqiponjës së bardhë, i cili është urdhri më i vjetër dhe më i rëndësishëm polak dhe u jepet individëve të shquar, tha Duda në praninë të Zelenskit dhe zonjëve të para të dy vendeve. Nuk braktisët as ukrainasit as bashkëdhetarët tuaj, ju jeni një lider shembull i shtetit dhe i popullit, tha i. Ndërsa presidenti Ukrainës Zelenski tha se e pranon të këtë dekorat si një ndërim për të gjithë popullin Ukrainës dhe ushtarët, ata përmbrojnë territorin dhe sovranitetin e Ukrainës të Polonisë të gjithë Europës, tha i. Varshava konsiderohet si një aliat i rëndësishëm i Kievit në luftën kundër pushtimit rus dhe ofron strehim për shumë Ukrainas që janë larguar. Polonia ishte shteti i parë që në fillim të marsit dërgoi tanke dhe para Leopard 2 në Ukrainë. Ky shtet njoftoi gjithashtu të martën se kishte transferuar disa nga avionet e saj luftarak MiG-19 në Ukrainë. Pas Slovakisë cila më 23 mars njoftoi se dërgoi 4 avionet e parë në Kiev. Që nga nisja e luftës në shkurt të vitit të kaluar, Zelenski ka udhëtuar shumë rrallë jashtë vendit. Udhëtimi i tij i parë ishte në 10 orë në Shtetet e Bashkuara, ndërsa në shkurt presidenti i Ukrainës, që është ruajtur të mos shënjestrohet nga rusët, vizitoi Londrën, Parisin dhe Bruxelin.